Mendoj që qeveria shqiptare duhet jetë në një alert plot, duhet jetë në një alert plot, sepse agresiviteti i kundërshtarve politik, të cilët sot janë në një luftë, madje jo të ftohtë. Dikur kemi qenë 50 vite në luftë ftohtë, sot nuk jemi në luftë ftohtë, jemi në një luftë drejtë për drejtë. Eksperienca dhe e shkuara politike e Iranit, lalat dhe të tyre Rusisë, kanë treguar që janë shumë agresiv në reakcionin dhe reagimit e tyre ndaj kundërshtarëve politik, dhe Shqipëria duhet jetë super e përgatitur ushtarakisht, qoftë dhe me shërbimet inteligjente, por edhe si shoqëri, për sa i përket sulmeve të tjera, të cilat mendoj që në rradhën që vjen nuk do të jenë më në internet, nuk do të jenë më në kompjuterat dhe laptopët tonë, nuk do të jenë më në rrjetet sociale, por mund të kemi pasoja dhe viktima fizike. Dhe për këtë duhet jemi të përgatitur për të marrë masat, le të themi, çdo aktivitet publik, stadiume, teatro, koncerte. Shqipëria duhet të jetë përgatitur dhe të ushtrohet një kontrolli shumë të rrept. Duhet të shtohen kontrollet ndaj aktiviteteve që mbahen në ambiente publike për të shmangur sulme. Për të shmangur ndoshta një terrorizëm masiv, i cili mund të ketë pasoja shumë të mëdha për publikun dhe për njerëzit, mos ndodh kurrë, po mendoj që e keqja nuk vjen nga fjala, e keqja vjen nga heshtja. Më mirë sot të themi diçka të pasigurt, por që parandaloj një rrezik eminent për popullin shqiptar, sesa të heshtim dhe nesër të ndodh gjëma dhe të themi nuk e tham. Unë mendoj që Shqipëria duhet jetë përgatitur dhe të parandaloj disa aktivitete masive, si mund të shtjetë numri kufizuar i tifozve në stadiume, i mitingjeve politike, i aktiviteteve artistike, i diskove, i klubeve të natës, ose t'i nështrohen në kontrolët dhe filtrave të fortë, për që më një bënë shumë dushim, sepse policia shqiptare dhe shteti shqiptare është tërësisht i pa përgatitur për masë tila si zhvillohen në shtetet e Europian.